Sfida e parë, si që përmënda dhe pak më herët, ishte pikërish momenti që më duhet të kthehesha në Shqipëri për të jetuar vetëm dhe për të vazhduar studimet, punën. Dhe mendoj që ka qenë një moment shumë i vështirë ndarja nga prindrit, nga jetesa me ta. Moshë? Kam qenë 16 vjeç kur u ktheva në Shqipëri për të jetuar vetëm. Nuk është njësoj si ti kesh për ditë në shtëpi, ti shohësh, ti prekësh. Pavarësisht se gjithë kohës kemi komunikim, flasim dhe më mbështesin, i tregoj gjërat e ditës, ato që unë përjetoj, emocionet të ndryshme, edhe pse më njohin, do më thënë sa më dëgjojnë zërin e kuptojnë se si mund t'jem unë, e mërzitur apo e gëzuar. Mendoj që kjo ka qenë një nga momentet më të vështira që unë kam përjetuar.